Gjykata kushtetuese shfuqizon disa nga pikat rregullore së re të kuvendit duke pranuar pjesërisht padinë e opozitës. Ndonse kalon në fuqi përjashtimet me 30 ose 60 ditë të deputetëve, janë kufizuar rastet kur mund të përdoren ato. Ndryshe nga sa është përcaktuar në rregulloren e re, gjykata kushtetuese ka vendosur të mos ketë përjashtim të deputetëve me 30 ditë në rast të përdorimit të dhunës mes njëri tjetrit, duke lënë në fuqi përjashtimin 10 ditor sipas rregullores së vjetër. Deputetët do të përjashtohen 30 ditë nga kuvendi në rast se dëmtohen pajisjet e kuvendit apo bëhen shkelje të përsëritura. Mas ekstreme, kushtetuesia konsideroi përjashtimin me 60 ditë kur veprimet e deputetëve janë të përsëritura. Sipas vendimit të kushtetueses, përjashtimi me 60 ditë do të aplikohet në rastet kur deputeti përdor lëndë piroteknike, pasi gjykata kushtetuese e konsideron si një veprim që mund të kryhet me paramendim. Sa i përket nenit për mbledhjet online në situata të pazakonta, kushtetuesia e la në fuqi me argumentin se kuvendi ka autonominë e nevojshme për të përcaktuar mënyrën e mbledhjeve. Në dhjetor të vitit të kaluar, 45 deputetë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe partive aleate opozitare ju drejtuan gjykatës kushtetuese duke kërkuar shfuqizimin e ndryshimeve të njëanshme sipas tyre, të bëra nga majoranca në rregulloren e kuvendit, si dhe pezullimin e këtyre amendimeve deri në dhënien e një vendimi përfundimtar nga togat e zeza.